Kledis Nano u emërua në kryet të policisë së shtetit në 6 të torë të vitit 2021. A i patin bështetje politike, por dhe diplomatike. Në muaj të parë në kryet të policisë së shtetit u vure se kishe një koordinim të mirë me SPAK, ku pati disa arestime zyrtarës për qështin e inceneratorve. Në 29 mars të këti viti do arrestoj në redim Dumani, një personaj që kishtë informacion të dorës dorësë parë për grupet kriminale në vënd. A ju bë bashkëpuntori drejtsis dhe midoshminet i u arrestuan dhe shpallën në kërkim personajës që konsideroheshin të paprekshëm. Por operacioni Plumbi Artu dekonspirua dhe shumica atë personajëve nuk u arrestuan, ndërta edhe Ervis Martinaj. Ky fundit si pas Dumanit kishtë të porositur vrasjen e Endrit Dokles, një tjetër personaj një orë, ishë antari bandës e dursit, i liruar dy vite më parë nga burgu. Korriku i këti viti do të ishe mjafti vështirë për policinë e shtetit. Në 17 korrik në fushkruj do ekzekutoheshin Diklen Vata, Arber Hoxha dhe Briland Martinaj. Ky i fundit kushuri e Ervis Martinaj. Kjo në gjarë e shënoj njësje në një seri e sulmesh. Në 22 korrik në Milot vritet Klinsman Preqit dhe Plagoset Yul Ibrahimi, edhe këta të fundit lidhje Ervis Martinaj. Në filim të gushtit, familjarët e Ervis Martinaj do të kalzoni në policisht duke në ti. Si pas tyre, ata kishin frikë se diçka i kishtë ndodhur ati, për shkak se kishin ditë që nuk komunikonin me të. Shumë versione janë hedhur për shdukin e ti, nga eliminimi fizik diri tek një skenim. Në 23 gusht do arestoj efektivi jeton Lami, i cili ishte shëqëru e si Ervis Martinajt, pak para se të shduke, e ndë sot nuk ka asë një informacion zyrtar që konfirmon nëse bosi i lojrave të fatit është gjalla po ka vdegur. Një ngjarje e cila rëndoi shumë pozicionin e Gledis Danos në krye të policisë ishte vrasja 7 e shtatëvjeçares në plazhin e Potamit nga një skaf. Mjeti lundrues drejtohej nga punonjësi i policisë Arjan Tase, i cili sot ndodhet pas hekurave. Në 18 gusht në Vlorë do të vritej një atentat mafioz Shpati Lena dhe Eduard Xhezo. Ngjarje ende e pasbardhur nga policia.